Në të gjithë qendrat shëndetësore verore në gjithë Shqipërinë që janë 30 në numër, ne kemi arritur që të mbështesim dhe të ofrojmë mbi 20.000 konsulta, vizita dhe gjithë ndërhyrjet mikrokirurgjikale që janë bërë në gjithë strukturat tona, janë mbi 20.000 pushues, turist që kanë marrë shërbime në këto qendra shëndetësore dhe mbi 30% e tyre janë pushues të huaj. Pra do të thotë që kemi një fluks të rritur për sa I përket rasteve që kërkojnë kujdes shëndetësor, por dhe ne kemi siguruar që nëpërmjet gatishmërisë së stafeve tona, që janë stafe profesioniste sepse tashmë prej vitesh që janë duke bërë këtë detyrë, ne kemi arritur që të kemi një mbulim sa më të mirë të territorit për sa I përket kujdesit shëndetësor për rastet e emergjencave dhe urgjencave që ne japim. Deklarata u bë nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastiliu gjatë inspektimit të qendrës shëndetësore Verore 24 orë në Velipoj, ndër më të njohurat në Bregdetin Shqiptar, gjatë vizitës në qendrën shëndetësore Verore në Velipoj së bashku me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës Benet Beci. Ministria e Manastiliu foli edhe për programin kombëtar të rehabilitimit të qendrave shëndetësore duke filluar nga Velipoja. Në të gjithë vendin janë hapur prej 15 qershorit 30 qendra verore ku ofrohet shërbim pa ndërprerje për të përgjigjur në kohë dhe në cilësi emergjencave shëndetësore gjatë sezonit turistik.